Vazhdo, zoti Murizi. Dalli pas, order. Ne, 39 deputet në nshkrus. Ti ikim. Po lagohemi nga kjo tavolin. Ngre unë i djem. Odo, me di, s'kemi që presim. Dege fashizm. Birje po. Dege fashizm. Birje po. Ika unë, pritë të shkojmë bashkë. Të rashikojtë u safarë. Dege fashizmit. Ne nuk mund të bëhemi fasad e një tryeze e cila kthehet në një tryez me tre bashkëkryetarë. Do kisha bërë mirë ti sa ngritur që shumë fillim, po s'më dëgjove. Nga do rish, rrisi mik. Në mos po, e komandant në shpinë e botës mos o bëj? Për të na delegjitimuar ne si deputet të kuvendit të Shqipërisë, dhe për të legjitimuar një fejes martes PD-PS. U bë kjo dasëm si mledhi o sa fa? Ne kemi dalë në shenjë proteste të asaj maskarade që ne pam në hapje të këtij sesioni. Njëri i tjetrin do mbroj këta. Po do vijë rradha ime. Pa votën ton nuk do ke asnjë lloj pazari edhe në kurisë të shqiptarëve. Ne jemi për ndryshim sistemi. Partit le të vinë dhe le të flasin për ndryshuar sistemin. Të thash një herë. Zbritja ti kali se nuk e ke mirë.